Fituesi është Jurgen! Jurgen Uldedaj është kampion i ri i botës në kategorinë WBO për të rinj në boks. Sportisti shqiptar fitoi duelin me argentinasin Nicolas Leandro Arganaranz që u zhvillua në ambientet e sallës Fetiborova në Parkun Olimpik të Tiranës. 21 vjeçari nga Lezhë u shfaq mjaft mirë në këtë përballje me boksierin amerikan Latin që sigurisht kishte ardhur i përgatitur. Sfida mes Uldedajt dhe Arganaranzit zgjatë plot 10 raunde dhe u desh vendimi gjyqtarëve për të përcaktuar Uldedajn si fitues të kësaj sfide, duke i dhënë shqiptarit më shumë pikë se sa rivalit të tij. Ishte një ndjesie mrekullueshme, ishte një suport shumë i madh që mora nga miqtë e mi, nga familjarët e mi, nga boksdashti që më mbështeten. Jam shumë krenar që ja u shpërbleva. Për Jurgen Uldedaj, kjo me Nicolas Leandro Arganaranz ishte ndeshja e nëntë e tij si boksier profesionist me 21 vjeçarin lezhjan, që ende një vetëm shijen e fitoreve pasi bilanci i tij është 9 fitore dhe asnjë disfat.